Qëndrot e Parisi dhe Berlinit, lutem. Edhe Franca, edhe Gjermania ndërpresin marrëdhëniet me Kosovën në disa fusha. Është mesazhi i parë që BE-ja apo i jep Kurtit zyrtarisht për të shkuar në masa të tjera, apo? Tani kjo është pyetja më me vend. Besoj që ky është kërcënimi i fundit që i bëhet Kosovës. Kërcënimi i fundit për të pranuar projektin franco-gjerman, që do të thotë sankcione NATO, ndërpreu stërvitjen ushtarake, sankcione Gjermania, ndërpreu bashkëpunimin ekonomik, sankcione Bashkimi Evropian, sankcione Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani çfarë ka mbetur mbas kësaj? Mos mendoni që do bëjnë bombardim. Jo, bombardim nuk bëjnë sa ata janë me popullin shqiptar. Por bombardimin ja bëjnë kryeministrit. Pas kësaj kryeministri i Kosovës izolohet ose rasti më i keq është ajo çfarë paralajmëron ish presidenti Clinton. Ju nuk e dini, por le ta dëgjoj gjithë publiku. Bill Clinton i ka dërguar mesazh Albin Kurtit, duke i kujtuar marrëveshjen Palestinë-Izrael me Arafatin, duke i konsideruar Albin Kurtin një Arafat që nuk mban fjalën dhe që gënjen. Dhe kur Bill Clinton i ofroi një marrëveshje më të mirën e mundshme Yasser Arafatit për Palestinën, zbashku me barakun e Izraelit, u pranua marrëveshja, u nënshkrua marrëveshja, ndonë se ishte më e mira e mundshme dhe kërcnoi kryeministri i Izraelit me vrasje, Yasser Arafati mashtroi dhe lëvizi nga marrëveshja. Dhe në fund, Bill Clinton i tha, sa t'i është gjallë, një marrëveshje më të mirë se kjo nuk do marrësh. Dhe nga jo dritë, Palestinës, çdo marrëveshje dhe ofertë që u afrua, ishte më e keqe se ajo që doli fjale dhe gënjeu Arafati. Dhe mesazhi Clintonit ishte i qartë, nëse nuk pranon projektin franco-gjerman, çdo plan tjetër i Amerikës dhe i Europës do tjetë më i keq se projekti franco-gjerman, që do të thot një projekt më i keq rrezikon që serbët marrin autonomi dhe vendosin Republikën Serbska në mes Kosovës. Ka një model të shumtuar ku Kosova të mbetet Palestinë përjetësisht.